Dhe djemë të këtu të vetura. Doli fotoja? Ja, ta kemi atje. Hajde. Ja, kjo është dita martesës, apo jo? Sa vite u bën që je martuar? Me datën 12 korrekt, bëhen 8 vite. I mbajt kemi datat, a? Po, sepse me jetën ishim duke diskutu dje se që ka du bëjmë. Gati e pas këni, kështë që po ju urojmë e këtë rast. Edhe shumë vite bashkë. Si u takuat me jetën? Me jetën jemi taku njëherë nga distanca, sepse jeta ka qenë gazetare hulumtuese një kohë edhe unë e kam pa në televizion. Edhe ajo më ka vërtu nga largë po ashtu. Edhe e kështu që kemi pas respekt reciprok edhe në një prej lokaleve në Prishtinë e kam pa jetën edhe kam shku jo në prezentu. E bërë hapin e parë. Unë e kam bërë hapin e parë, ajo ka bërë hapin e dytë, që ajo më ka kërku numrin e telefonit. Pasi shku më jeshtu mirë. Përshtimja pas ka qenë e mirë, kështu që. E kështu që pjesa tjetër i takër historisë. Po, si gazetarë e ullumtuse, bëse i ka bërë e ullumtime, ta përë. Po, edhe që është dëshruse në që fëse se ka pasë numërin tim telefonin ma heret. Po, me të vërtet, dhe më thonë, raporti unë ka lindë njëherë si raporti respektit për punët që kemi bërë. E kështu që kuptohet, më thonë, jetë në familje, jetë në qift, është gjithmonë jetë që balafaqohet me plotë sfida, por është të rëndësishme që komunikimi tjetë i tilë që lejon që gjërat qikojnë gjithmonë ka ardhmja, edhe jemi shumë të lumtur që, më thonë, kemi jetu këtu, kemi jetu në Gjermani, pak para se të shkojmë në Francë, ku ka lindë djali i madhë, edhe kemi jetu në Francë, edhe kemi përvoja ndryshme, edhe kemi planet ndryshme, kështu që kjo... Besë kjo ka reguluar akoma më tepër, martesën tuaj apo? Po, edhe të dytë jemi persona që jemi shumë aktiv, kështu që nuk jemi që qëndrojmë shpejë edhe... Për shtateni. Që rrini ati. Ndërkohë që tash keni një familje shumë të bukur bashkë, keni edhe dy djemë, si është, si e si baba? A, dhëtë me i pyta ta. I reps ma mirë mendja. Që janë djemë me matematikën, fillimisht. Atëherë, i madhe i ka 60, i dyti 3, edhe nuk është që janë keqë. Dhe më thoni, i madhe, i dyti është ende shumë një bukur. Po, unë tentoj që t'jem jo i rept, po që ti mbaj disa parametra fix, sepse fëmit janë negociatorët më të mërshëm. Ata kur dëshojnë të arrejnë diçka, pikisht, e kështu që ma tje një libre e kam pas lexuar më ti, ka qenë ndilë me teorinë e lojrave, që është një fushë që studiot edhe matematikën në ekonomi, edhe me fmitë, edhe se ata janë ata që e përdori më smiri teorinë e lojrave, pa njohër fare direkt. Po, të më thonë, të duhet që prindrit t'japin dashuri, po edhe ti caktojnë konturat pak të sjelljes tyre. Për ndryshe, ka plët poezit bukra që e rikujtojnë faktin që dhe duhej prindrit të adin që fëmit e ka një jetën e tyre dhe ata nuk mund të jetojnë ëndrat e prindrëve. E kështë që unë tentoj që ta rikujtoj këtë që, më thonë, se cipë e tyre e ka jetën e tyre, ata i ka në ëndrat e veta, edhe ëndrat e tyre nuk mund të, dhe më thonë, nuk dhe duhej të interferuash nga to fëmijat. Kjo është një mesaj që dhe të thuet këshu me megafon, me zëtë lartë, me ndojë këtu në shëqërinë. Po, prinder, kudo që jeni, ju lutem, ëndrat e juja, mos i projektoni të fëmijët e juja. Të fëmijët e tyre. E ande këti kohë që të realizohet. Mirë, kjo besë është mesajë më i mirë për mbyllës të kësa interviste, kishim shumë gjëra për diskutuar, po koha limituar i kemi edhe ne ato regulatona. Po, pa tjetë ishte këtë. Falenderojmë shumë e shumë kënaqësi.